Shefi I diplomacisë shqiptare Dmonda Gjinasto në emisionin Ora Intervistës ka lajmëruar hapjen e pikave të reja të aplikimit për pasaporta biometrike në të gjitha vendet fqinj ku jetojnë emigrantët shqiptar. Në një intervistë me gazetarin Alfred Peza, ministri I jashtëm ka deklaruar se brenda këtij viti në ambasadën tonë Athinë do t'i ofrohet emigrantëve shqiptar ky shërbim. Shumë shpejt, kur them shumë shpejt, ndoshta çështje ditësh, do t'instalojmë sistemin përkatës në ambasadën tonë në Athinë. Ambasada e parë që do të ketë vendosin instalimin një facilitet e një mundësie të tillë, pajisjet përkatëse dhe shërbimin konsullor përkatës, për ku mund të bëhen aplikimet për pasaportat biometrike. Kjo do të ndiqet pastaj brenda vitit, ëh? Brenda vitit. Pa diskutim, them çështje ditësh, çështje ditësh. Sa sportele si gjysht apo janë çështje? Janë katër sportele në Athinë. Në Athinë. Po tre në Selanik. Po. Po kështu është parashikuar dhe në Rom të ketë një facilitet të tillë, një mundësi të tillë, të instalohen në ambasadë disa poste të tilla. Po në konsullata në Milano, dhe në Bari, në Milano dhe më pas do të instalohen, mendohet të instalohen edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në konsullatën tonë në New York dhe në vende të tjera. Pra ka një plan, sigurisht që nuk mund veprohet në të gjithë vendet njëkohësisht, se ka nevojë, janë çështje logjistike, të vendosjes së instalimit të aparaturave, ka të bëjë me trajnimin e personelit konsullor, i cili është ai që do të bëjë marrjen e aplikimeve e kështu me radhë. Pra janë disa çështje që kërkojnë kohën e tyre teknologjike për të realizuar. Brenda këtij viti do ketë pra në Greqi dhe në Itali. Në Greqi un jam shumë optimist që brenda këtij viti do të fillojë. Ndërkaq për të parë Gjinasto në emisionin Ora Intervistës ka sqaruar pajisjen e gardistit Fatos Skeja me pasaportë diplomatike. A është ligjore pajisja e tij, ka ndonjë shkelje, a duhej, a i takon të pajisjet? Pajisja e tij është plotësisht ligjore nga këndvështrimi I Ministrisë Punëve të Jashtme, pasi veprimi për dhënien për pajisjen me pasaport personit që ju përmendi është iniciuar pikërisht nga një shkresë zyrtare e ardhur nga institucioni përkatës. Gjinasto ka konfirmuar se strukturat e shtetit shqiptar po punojnë për një marrëveshje të re për ndarjen e kufirit ujor me Greqinë. Një vit pasi gjykata kushtetuese rrëzoi marrëveshjen e arritur mes dy qeverive. Në emisionin Ora Intervistës, ministri I Jashtëm Gjinasto ka deklaruar se puna e qeverisë është përqendruar tek riformatimi I një marrëveshje e cila respekton vërejtjet e bëra nga gjykata kushtetuese. Ministria e Punëve të Jashtme, ashtu siç dhe institucionet e tjera të shtetit që kanë qenë pjesë e marrëveshjes së parë, kanë përgjegjësinë maksimale, për këtë ju garantoj, kanë përgjegjësinë maksimale kushtetuese, ligjore dhe patriotike, po kanë dhe aftësinë që të arrinë, të vlerësojnë dhe të konkludojnë një marrëveshje e cila do të jetë pikërisht pra në përputhje me të gjithë kuadrin ligjor dhe kushtetues që ka vendi. Tani çfarë po bëhet konkretisht? Po bëhet një vlerësim, një shqyrtim, jo thash dhe më lart, I mundësive të cilat mund të çojnë në adresimin atyre problematikave që kanë ngritur vendimi I gjykatës kushtetuese dhe sigurisht në kontakt me partnerët grek do të arrim që kjo marrëveshje të arrijë në atë formë që do të jetë pranueshme nga gjykata shqiptare kushtetuese në rast të një apelimi të ri, por që ka në themel sigurisht të gjithë kuadrin ashtu siç duhet, kuadrin kushtetues dhe ligjor të vendit. Në intervistën dhënë gazetarit Alfred Peza, ministri I Jashtëm Gjinasto ka sqaruar kushtet që shoqërojnë heqjen e vizave. Ka folur për marrëdhëniet me vendet anëtare të NATO-s, si dhe për pjekjet e Shqipërisë në procesin e njohjes së pavarësisë së Kosovës.